fajin me dhëndra ime më e madhe, për shon 3 këti kilak gjithë njëzve. Gati 22.3% e nëzënëse janë të përfshirë në bullizëm, edhe është një përqindje shumë shumë e lartë. A i fillon të kryoj një vlerësim negativist në e vetës. Jam shumë shumë i mërzitë, shumë i hidhuruar me jetën. Mundet dhe herpasherë të ndjeti depresuar, ishbi njërë nga shëqëria. Kam shumë vetëm, gjithmonë, ja kam të vetë. Në gjithë këtë e bëjmë për pushtet. Për qenë qesh, targëtohem. Kotë për qef. Fillojmë prejken, qaj, mund për qenë kjo pjesë. Unë prapë, më vazhdoj të qeshë, edhe këmë kanë thëmë mos qeshë se të dalin të elat, unë prapë, më vazhdoj të bëjtë. Të dielën, ora 20, Zoom in.